Hardship Show. Mirëmbrëma, ju përshëndesim nga show. Foj, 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 Shqip. Zona zotërim, mirëmbrëma, si shqiptarëve në mban botës. Mirë se ju gjeni në shtëpi tuaja, nga shtëpia jonë, nga shtëpia më madhe dhe më e bukur diasporës që kanë njohur ndonjëherë diaspora shqiptare. Kjo shtëpi e cila i mbushi 7 vite dhe ky është emisioni i parë pas Apiros që patëm para një jave për sezonin e 7, ku ju përshëndesim bashkë me kolegun tim Marash Pulaj. Ju prezantojmë edhe kolegët tona që i kemi këtu, Filoreta Gashi, që i bori tashmo 3 vite Filoreta e bërë. Kemi edhe një kolege të re, cila e kemi bërë barazin, pra mos me pas në Hatërmbetje, 2 Shqipëri, 2 Kosovë, Elena Preka nga Shkodra, por është pjesë e ekipit Fol Ship Show. Mirë se ke ardhur Elena. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë. Kënaqësi që të kemi në studio edhe ty, Filoreta, mirë se ke ardhur. Marash Luçka, mirë se ke ardhur. Edhe ti mirë se ke ardhur, bro. Ju dua shumë, me klipet dishi të gjithë ju dua shumë. Këtë shikues. Shikuesve dashur, ku jeni? Ju përshëndes, Zoti ju rujt. Shpresoj jeni tu na ndjek gjithë tu na pa nga shtëpia juaj. Shikojeni pak studion ton të re, kemi bërë një studio rinovim, kemi bërë ngjyrë zezë nga e bardha. E kemi bërë si late night show diçka. Po. Pak më ndryshe koncepti, pak më ndryshe studio, pak më crazy, pak më interesante, edhe kështu që prisni këtë sezon çuditëra, mrekullira, domethënë çuditëra të ndërthuara, të ndërthuara me mrekullira. E kështu që ju falenderoj nga zemra të gjithë shqiptarëve anë mban botës, në pushimet verore që i kemi patur tash 2-3 muaj. Jemi kënaqur, kemi patur siç do ver, siç do vit, respektin maksimal, komplimentet maksimale, lëvdata dhe komente pozitive maksimale. Zoti ju rujt, ju ndihmoft, edhe faleminderit shumë nga secili, ju dua shumë. Inshallah s'po ju marr mësysh me mandru kanalin, kështu që jam shumë happy me juve. Edhe na motivoni jashtëzakonisht shumë për të vazhduar një sezon dinamik. Edhe ju premtojmë për këtë që do bëjmë diçka shumë interesante dhe do promovojmë vlerat e kësaj diaspore të shejt që çdo ditë ka suksese edhe më shumë. Jemi edhe shumë happy me sponsorët tanë që po na shoqërojnë për këtë sezon, edhe e kemi thënë çdo javë, duhet me ju falenderu sponsorëve patjetër se pa sponsor nuk ka Fol Ship Show, nuk ka emision. Marash, ka shumë zviceran që po na ndjekin, ich glaube, oder sanie. Fol Ship Show ish auin e Shvicerlojt e bekant, oder? Ja. Ja, bravo, e. Mos e, me i falendru pak i ndoj shprak e bite. Duhet, hajde, pak jetë. Ja, mir fënd a mit dem ersten Werbepartner von der Saison. Falim der zum Komplexi Anesi. Der Baukomplex Anesi befindet sich im schönen Dorf Makresch in der Gemeinde Artana bei Novobird auf über 1000 Meter über Meer. Die insgesamt 50 Häuser mit modernster Infrastruktur bieten den Bewohnern wunderschöne Natur. Falim der zum vielen Dank Anesi. Falim der zum Anesi. Realisht, në këtë verë isha në Gjilan, t'ju tregoj pak të marr pak kohën nga ju, të dashur teleshikues, mos u mërzisni se emisioni i parë për këtë sezon. Isha në Gjilan dhe dola në fshatin Makresh. Marash, mos kesh kur të thonë. Interesant, emri. Interesant. Çështu e ka. Evra. Realisht, një fshat turistik me një kompleks jashtëzakonisht të mirë, interesant edhe të ndërtuar nga i dashuri miku im Valon Ramushi. Në qofë se në këto momente, për në ndishtni, mjafton të futeni pak në Instagram, futeni në Instagram në këto moment, vetëm shikojeni punën vilat, shtëpi private, me pishina, pa pishina, me 7-8 ari tokë për se cilën vil. Futeni pak në Instagram, shkruani kompleksi Anesi, kompleksi Anesi, Anesi kompleks, është në Makresh të Novobërdës, komuna Novobërdës, po në i them Gjilan, gjithmonë, mduket që pavarësisht që është me komunë Novobërdë, por është në Gjilan, kam dëshirë me i thonë unë. Kështu që kompleks Anesi, Valon Ramushi, respekt vllai dashur për punën që ke bërë, për ndërtimin e mirë, për vilat, i ftoj gjithë shqiptarët e diasporës që të bëhemi pjesë e atij kompleksi Anesi në Makresh dhe të bëhemi komshi dhe të shkojmë verës, pushojmë, të lahemi në ato pishinat e bukura dhe në natyrën, infrastrukturën e bukur që ke bërë. Valon Ramushi, me big up të përshëndesim. Faleminderit shumë Berisha Group Park Residence. Das renommierte Bauunternehmen Berisha Group hat sich auf Wohnanlagen mit ausgiebigen Grünflächen spezialisiert. Sie bieten ein ideales Gleichgewicht zwischen modernem Wohnen in einer Stadt und in der Natur. Vielen Dank, Berisha Group. Bravo, Berisha Group! Berisha Group!
Edhe diçka tjetër në kodrën e dealit, në Prishtinën e Re, në fakt në Prishtinën e Re, në Park Residence. Berisha Group mjafton ta shikoni, ja ku e keni edhe në monitor, në fakt, ja dhe ku e keni këtu në monitorin pas bukuroshëve tona, ku thot ndriçim nga gjitha anët, i dashur Naim Berisha, respekt për punën që bën, juftoj gjithë shqiptarëve diasporës që të bëhemi qytetarë të Prishtinës së Re në Park Residence me Berisha Group për të bler banesat të mira, me standard të lartë dhe me mundësi edhe blerje përmes bankës me cash, por edhe me financim si pas interesave të blerësve. Kështu që bëni pjesë e Berisha Group për të blerë banesën tuaj në Prishtinë edhe të bëhemi qytetarë. Pra, i bjen shumë mirë, fshatë dhe qytet, shkojmë makresh, blejmë një vilë për më pushu vikendeve, shkojmë qytet edhe blejmë një banesë të Berisha Group. Na jemi dashur! Big up, bro! Faleminderit shumë Ozone Hair Clinic, di experten für Haartransplantationen in Pristina und in Shkup. Vielen Dank. Vielen Dank, faleminderit shumë Ozone Hair Clinic. Tashmë e din, nuk po gjej më qerosa rrugës madhe. I ke rregullu, i ke rahatu. Bollash të na lyp syne me gjetni qeros. Edhe Stama. Përveç betimit, Magellan, betimi më ka meti. Po këtë a kemi për në fund, të mëlsina për në fund. Betimin kena me rahatu në fund, kur ti mjellin krejt flokt gjithë shqiptarët e diasporës. Mirë, por edhe pse s'kam pa unë, janë shumë disa qela që janë të fshehur dhe i ftoj t'jeni pjesë e Ozone Hair Clinic. Shtëpia më e mirë për mbjelljen e flokut. Një mbjellje me staf të kualifikuar, mjek të më të mirë të Stambollit të ardhur në Prishtinë, mbjellje pa efekte anësore, pa dhimbje, kështu që bëhuni pjesë e Ozone Hair Clinic. Big up, pap, pap! Faleminderit shumë, Extra T 444 edhe Don Soup Soup Jelly findet man in den meisten großen Schweizer Einkaufszentren wie Coop, Migros, Spar, aber auch in allen kleinen oder in vielen kleineren Ethnomärkten. Vielen Dank. Ja, u gjeni Extra T, Bujar Kresniqi, vielen Dank, faleminderit shumë që na jep mundësinë me pini çaj të mirë. Ja, u gjeni shqiptarë të Zvicrës, gjithë Evropës, diasporës, Kosovës, ku ta shikoni këtë çaj, bleni 444, ja vlen, është çaj me shije të mirë, i veçantë. Edhe për best të bën me hangër kikirika edhe mu knaq. Knaq. Për ndryshe, përveç çajit, esi SHPK, ja ku e kemi, që bën edhe sup gjeli pa yndyrë edhe me një cilësi, me vaj palme, me një cilësi jashtëzakonisht veçantë edhe të mirë, kështu që konsumojnë e këtë sup për fëmijët tuaj, për familjarë, për gjithë të mysafirët, kush të vinë, para si me hangër dark, ja fut një sup për me hapër eksin, edhe ju boft mirë gjithve. Ja ku keni. Sup, Don Sup, Sup Gjeli. Faleminderit shumë. Pulave kam ju me të hatri. Kjo është vetëm Sup Gjeli, nuk ka lidhje me pulat. Faleminderit shumë, me big up. Dojnë të gjithë ata që kanë dëshirë më ardhë këtu në Folship Show, me në shkruni email në email adresin folshipshow@gmail.com ose me në thirë në numërin e telefoni që po del në ekran. Po ashtu edhe të gjithë bizneset që dojnë të reklamohen në këtë emision, mujnë me në kontaktu në këtë numërin e telefonit që po del këtu në ekran. Qenzori Kifa! Kifi, klipë dirë, se dua Kifi, falendejt, la, dhe ty, për punën tonë dhe të mirë që jetu bo në post-production. Marash, ku ishe gjatë verës? Jam konë pak në Kosovë, po? Në shumicën e kohës veç këtu. Tu punu, si në Zvicër, ma. Sa në jetë në Kosovë? Një një avë, parafësisht. Si, qa bona, ka ishe, ka usolla? Jam konë një dy dasma, dy a tri dasma, jam konë, i kom bodo vizita, familjar, edhe shkoj javë. E këshu në natë, në këshu për qefje dole në neje? Jo gatë. Jo shumica gatë. Kohës për një ma... Vesh me familjar. Qështu, ku shkon një javë, nuk... Ska... Pushim tjetër s'ke bo, plash diqka marash? Në këtë verë, jo. Kum punu, e kum pas një dy koncerte, që edhe motis jam konë kështu në skenë. Koncertet i patë në Zvicër? Në Zvicër janë konë, verës po, edhe në Kosovë. Atë këshin mungu më rash koncertet se motis je? Me të në drejtë po, që ajo më ka përqyri mas shumë ti. Të muzika, koncertet janë konë ata që më kanë përqyri. Që ajo të hangër që je do pësu ka shumë? Jam të bo sport. Qa sport? Ma pak jam të hangër. Të bo sportin e djeles apo sport tjetër? Pem jam. Pem jam të hangër. Okej. Ja, qështu, pem, pem. Pem apo frutat? Fruta. Fruta. Na, e thujmë pëmë. A mos në ha pëmë. Pëmë. Se të të më po fruta. Filorita, ku ishe këtë verë në pushim? Unë e si vetë më kanë shumë pak në Kosovë, 3 ditë për një darsëm. Po? Më kanë në Austri... Vesh 3 ditë për një darsëm? Po. Okej. Në Austri, në Mykonos, në Rumani... Po qatë që e në Rumani e në Austri e në Mykonos?
jam shku për qef. Për qef? Për qef. Okej. Okay. Në kondo lujt futbolit, më shku miqyr, tani kom vizitu. Shështu është kërë i bënë sajnë e të vlo. Romani është në YouTube e kom po. A mos si vjetë në Shqipni nuk më kanë, jam pishman se shdo vjetë shkoj pak. Ama... A du në i babadimër kun... Ju, si vjetë ju. Si vjetë? Shumë pa kom nejtë. Po, ja, gjithë e ka kritiku babadimin që i merke 10 euro për i fotografi, zisa merke. Vjetë, jo, para 2 vite. Para 2 vite, kon pa të kalu kesh. A mos si vjetë mirë, 3 ditë nuk më karo fort më mirë. Okej, ku kalua më mirë, në Mykonos, në Rumani, apo në Austri? Mykonos. Mykonos? Mykonos, po. Qa kishte në gjotë veçantë përveç? Po, mja. Me ka ishte me babin, me mamin? Me shoqni. Me shoqni. Ani mirë shumë, bravo. Elena? Ku ishe këtë verë? Ku i bërë pushime? Faktikisht, unë këtë verë s'kam bërë pushime hiq. Akoma? Edhe isha të ju një gju juve dhe të venu, po si nuk shkova unë në Shqipëri. Jo, jo, këtë verë nuk kam shku. Veç ke nejtë të? Por për para verës kam shku në Itali, në Venecia, ishe edhe në Milano, po. Okej. Okay. Le ta quim si pushime. Por Shqipëria thej rekord në turizm këtë vit. Po çdo vit janë të thej rekord. Kemi nisë me këtë vit marë, realisht ke shumë bukur. Ti? Altin, qysh ki kalu në këtë verë? Altin, ku i ki po pushime të Altin? Ku i ki po pushime, qysh ki kalu? Sa gati je konë? Bro, që tash me ma boa dhe nën, dal Gjilanji. Veç në Gjilan je konë? Veç në Gjilan, bro. Sa gati? Dy muj pa një javë. Dy muj? Po. Në Gjilan, veç? Në Gjilan, veç tre dit i kom bo në Tiran. Po. E tirat veç në Gjilan që ato. Shfar deti, o vlo, në Gjilan e ki deti, a di se Gjilan jam e deti? Në Gjilan e ki detin, e ki liqenin, e ki njerëzit, e ki restorantët. Qka ki po dy muj ditë? Së di, bro, në Gjilan knoshet shpirti. Krejt Kosovën e du, realisht e du, gjithë kur një në mirë, kom qenë Prishtinë shpesh, me takime, me punë, amon në Gjilan e kom galu shumë mirë, kom shoshnit mirë, janë njerëz mirë, janë pak open mind, o bir, krejt i përshëndes këtë ata Gjilanjit që di në vetë. A një në vetën manë shpe në Gjilan, ka Shqipnia Tirana? Ma ki bo që ty dje që s'kom qef me të përgjigj, se... Fështirë me përgjigj. Është, jo, fështirë, nuk është shumë e fështirë, une jam rritë në Shqipëri, jam i Shqipëris, nuk ndrej me asë kanë botë, e du shumë, por fakti që Kosovë në konsideroj Shqipëri, nuk mui me dalu... Po. Si, për dirë sa kënej 2 muj, do me thanë për dirë sa kënej 2 muj, e ki përgjigje. Jo, jo, e vërtet është, edhe kjo ka një farë, edhe kjo ka një farë përgjigje, në fakt, kam nej 2 muj atje në Tiranë më pak, po si natyrë, Elena kam dëshirë pak privatësin, kam qef fshatin, më shumë se sa qytetin, kam më qef rëmuj, Tirana shumë rëmuj, vetëm trafikun kërë më ndoj, që bën 2 orë më hyj me dalë prej Tirane, kjo mund pak më pengon me thanë drejten, pra ne ju kam shmang. E, kështu që në Kosovë të ashtë ata pampersat ma lirë për me i vlemi se sa në Shqipëri. Na i këshilë për dikat që se kanë kur në Gjilan, për shumë dhune si jam kanë kur, kumë kishtë të thanë me shku që jam me bo mas pari? O, mi u bo marketinga? Po, pse jo? O, më tranove marash, jasë mui mi u bo, jasë banë, jasë banë si u me të hatër gjëtë tjërëve, jo, lovë, dhe mos më futane. Në Gjilan knoqës... Ose natyrë, na i fshatë që të pëqenë për shumë. Në ma kresh me shku të kompleksanesi, realisht knoqës është diçka shumë e bukur. Ta që i del një video aty më rapa në Shef do Vila, kalej, në fakt, po del të është i direkt, sa po dali do të tregoj. Në ma kresh është një fshatë... Shumë interesant me dalë me pushu vikendeve, dhe gjatë ditëve t'jaus, për vikendeve knashesh. Është një arirë i pasër, t'hapen më shkrit, vilen e kje me pishin, del lahesh, knashesh me familjen tonë dhe bën grill, kthesh. Pra, dhe më thonë, shumë respekt. Pavarësisht dhe gjoj e knashesh. Në Gjilan, respekt për juve, ju du shumë Gjilanxhi, ju du krejtë Kosovën. Nuk bëj dallim. Edhe në Gjakovë jam konë këtë verë, kam kalu shumë mirë, edhe në Ferizaj, edhe në Prishtinë. Edhe në Prizren kam qenë i dasëm, kemi kalu jashtëzakonisht mirë, kështu që big and love edhe gjithçka për juve, jeni shumë të mirë, pasha Zotin e madh shumë ju duhet, se shumë na dëni, për që të punë ju duhet edhe na shumë. I shalla si ju morim mësysh, o i madhe i Zotë, se mi ju morim mësysh, drejqë nga merë. Si mos nga këshyrë në ju, e mbyllëm, e jamdojmë qelësin. Qa po thu, Marash? Qashtua, edhe une i përshëndes kretë ato që me... Edhe që kam bo një përshtypje, Marash Pulej. Tu shku në Gjilan me ahongër diku në drek, dhe bukë këllëmo që i të mire, dhe sajnë dhe gjona që shtu, kur e shosh një plak. Me motor. Po. Bro, një plak i vjetër 75 vjeç. E ku e ki... Në Gjilan. Në Gjilan. Në Gjilan.
E t'ju nu mro, pa me makinë, me nëzonë, me morë kontakt me ta. A i ik, në njek, a i ik, në njek. Plok i 75 vjeç me plisë në kry. A ka vrej që e një kontu e njek? Ku me diçka ka kërtu që e në të mjek të njek? Po, a i ik, këse, o mendoj diçka, mos... E keni që ashtris njeri. Po, dhe u tranu njeri, ve shushu që s'ka pas një alti, me në ashtu që kam. Me në prish frizuren. E, dhe, marë ashtë nëzunëm si përfonim, a dhe mu knosh, me po. Ta shofim. Kena bën intervist me Luçkin tim që e ka emrin Salih Uruglica. 75 vjeç ky plak, ky gjysh, një plak i mrekullueshëm, zotni, i pasht, muhabetçar, më kalon një përshtypje shumë mirë, edhe më duk interesant si ka mundësi ky, se u i kam pa plesht marash, po i kam pa të hesë në kam, ose pa. Maksimumi në e biciklet. Po një motor me zdi sa kubik ishte, shumë i fort i malë. Edhe me plisë në kry. Edhe kish pas dhe i taksirat me dorën, dhe më thanë qysh si ka qenë moshën 7 vjeqare, më duk shumë interesant me prezentu të shikusit ta në bacen, ti shka një ri e kisha myt me femna tash se qasi stili, po tash i vjetër baca, s'ka livje, por kom dëshirë me prezentu të shqiptarët e diasporës edhe të Kosovës dhe gjitha ndej, kështë në që të reportasht mirë që e kam realizu me Salih Huruglicën, 75 vjeqarin Luçkin tem që e dushëm. Kështë një qëtë reportaj dhe keni mu knaqë pas shananën tem. Përshëndetje gjithve, me qenë se është emisioni i parë për këtë sezon. Kom blej një paket cigare për një person shumë veçantë, tash i kom me pi një cigare me ta, kom blej ekstra, po ju tregoj. Edhe jom vesh kullerski sot, edhe me qenë se është emisioni i parë për këtë sezon. E kom vendos me u prezentu diçka interesante, arktuse, shumë gjojë interesante më ka po përshtypje. Unë kam pa pleq zakonisht që dalin lozin domina për sheshe, binej, pijenej, birnej, gjojë. Kam pa pleq që vozisin bicikleta, por s'kam pa një herë në i plak me plis edhe që vozit motor të ma. Në pushime verore që isha e pa është një më boni shumë përshtypje i thash. Kam marrë me të vizitu, kam me bo një intervjuz me ty për Full Ship Show, sepse realisht është diçka interesante dhe zotëria në fjalë është 75 vjeçar. Pra, 75 vjet, o zotë në ndemo, kur t'i bëjmë në 75 vjet, jo motor, po në mujshmi me hecë me ato paterica që ne hobin. Paterica të shkopit, mujshmi me hecë, në shkju shpenë, që jam mos kam herë. 75, shpenë, e vlo, 75, ata merë me një që kime vëzit motor t'i vru. Edhe zotëria në fjalë është Salih Huruglica, 75 vjeç që i bën zbor motorit pasha nonën e kallë motorin, edhe sa qërë ku ashtë, qërë ku ashtë një, veç këtë ma njerë kamerën, ku je i dashur boca Salih Huruglica, që shie? Në ma jetë desi. A je mirë? A valjës. Ka pak ti që shie? Po mirë. Apo lodhësh? Po rak të shnis mirë. Shumë mërë ti gangsta, shumë dyshysh frajer po do kështë shumë. Ja si, preshnia ka drejtat. Po ti s'po do mu pla kur, që është? Ja, ja. Sa vjeqar je? 75. 75 vjeq. Edhe pe vëzuit motorin? Po. Nuk pengën, dhe më hanë e vëzit kresht lira, po? Kam dorën plagos me bume, mo, super nga. Dorën e kitë plagos me bume? Po, lesëm kanon, se betë së në këqikti. Ku e ki plagos dorën me bume? 1975. 1975? Si tretat, 55. 55? Kur o konë ku e Rankovicit në Reshin. Po? Në Reshin? Po, adi me qitë pashtë, na i qetëm e qetëm prush. E kalë bumja, po sa më e këpu dorën. Pra, ka plas bumja, pa ta kanë qitë bumën, qysh? Jo, vete që të më zhjem. E të është më shmlu me prush kupin.
Aha, vet ju ett bomben en plus. Bra, ju vet. Ja, tack. Ju men så snia, men kan jag gå? Det på katrin med kon, du kan dig den jalt här kon. Precis så bomben ja? Ja, ja, det skymtar. Ah, det skymtar. Bra, ti gjetën I bomben dikon e gjetën zan. Po, tack. Vet ju mlumë me plus. Me plus. E pse? Po po da ja më më 7 vjet. 7 vjet që ke pas. Ka plas bumja dhe ta ka kut, ti ka kut gishtat. Po, interesant. Tashi Baca Sali, me knasi në më të madhe ka marrë prej Zvicre me e bojnë intervjisë me ty. Faleminderit Zoti Trujt. Zoti Trujt edhe ty. Ma ke knosh zemën kur të kom po. Unë vesh djemë të ri I kom po, që është si gangsta Baca Sali. Kom po këta djemë të ri, po s'kom po në I plak me plis. Edhe me vozit motor kasht malë. Pasë me të në shtunë më kanë thirë në gora, e më dhe më ka kry të halo. O e më dorë në kikë. Plak pa rëj. Shumë dojnë. Të kanë thirë ngara me motor? Po, ku I e vre, unë e më kikë. Oke, e kje haru me shku? Pse, banë dhe gara me motor pëtë? Po, dhe, pëj shkupit, me Macedonis, pëj Shqipnis, pëtë ka pasë. Po, a? E së më jetin, që të mujë, e shtë në kumë. Oke, po tash, pëse motor të malë? Pëse si ke vozit një motor më të vogël, mos me rëzikuë me? Së mujke, së më ne bësha 3-4.000 gru, së më qeke për të pjitë. I vogli? Po. Më desh me mërë të mladë, 1975, 2000 moj ke gruja, që këne mojë për para. E qysh në 75 në kikët motor? Jo, 250, 350, 200, 100 motora ku mojë. I 100 motora I ke ndru? E këtë motor sa vite e kje qëta? Këto e kom 80 vjetë. A I rëzu në iherë me motor batë, sepse motor I madhë, kështë se thujnë e... Ma thunë ti, që ka I këmsu që ta të rritë, të valin është zbë me kajtë, mos e maturit një, të kjo të neqë. Po pra, se kjo se marrë në do të vetën në kam, që është manë ty? E kam një mikë më lëshevë të shku në Shqipëmi, për dhamë ma, ti ka përësi 200 që po uzu. U rëzu? U mëtë. U mëtë? Shoku? Po, një milesë në gëqicë, kjo e ko këshi, kjo e ko më të mytë maturit, ko fitarë. A zhjeloj ty po të mëtë ka, para dy ove mytë që ty. U mëtë edhe me motor? Milesë? Policë ishte kone? Me katër rëvët. Au. Të dorë kufeja dhe me këshurë. E ti, do më thonë, nuk I rëzua si jemë? Morën në përlojtë, këmë shite, këmë roha, më bunë kërjo. Denima ke morë në iherë për policisë, prej shpitë? Denima e kësha pagu, dy shpi e në gëllanë. Dy shpi e kështë pagu në gëllanë me denime që I ke morë? Jëtë një matë, këtë mjë në gëllanë e për pjetë. Okej. Pse? Pse për delti, pse s'ki le, pse kështu, hupi benzini. Do më të ishi në rranë, në të vesin, në të vesin. Së në gjoshmi benzin, të anë me të një shumë gjosha benzin. Edhe qëtë qa, vronjë të Bjanës, grune këmë basë komunës Bjanësit. Vronjë të Bjanës, sa orë në lazë. Okej. Sjerinë, mëra këtë di ku e ka Sjerina, të pesë servisë kësha. Të të gjithë, nga më bojë, Sjerinë. Që dy vetë që në këmë shku nga për Prishtinë, se le pashku. Se le pashku? A, beni një. Okej. Pesë forna deluji. Bukur, bëtë të folim pak për motorin. Dënimet që I kishë maru dy shpija në Gjelan, për qëka I ki marrë? Për shpejtësi, apo për parkim të keq, apo qysh? Ja, ja, mas fari pëse pa le, e dyta pëse shkove shpejt, e dyta pëse pa shlem. Pëse e pa leja? Ti e pa leja? Se ki le në motorit da? Qështep? A, s'ta jep. Edhe I pagun dënimet, ja, po? A dhe kam, këtë lehen, në kësetë, që dy kësinëca e kohë. Po? Rishe? Dy kësinëca e kohë. Po? Këtë lehen, din e monës në kopi. Okej. Në dhehin, a? A, ke po, bëshka në mosin. Po, edhe po. Okej. So, do më thonë, I apasionu me kje marak motorin, pra ti me dorës kështë e bli edhe një kjerë, nështë ta? I këmë thonë... Lehen e kjerët e ki? Ja, ja, me I menu, bërta kësha marak. Kje marak vesh motora? Pra me ndru me I kjerë nuk e kishë ndru? U këmë thonë, kur desë që mëna në të rështin të vërë, I këmë nuk gërët. Se këtë djarë ka honë, këmë vëtë njëtë, 53 vjetë pa nëhoj. A vedin? Morë rrëve që, u këmë thonë, të shfija ma lënë, se I këmë vërët njëtë. Dë më thonë, ju ke thonë, ju ke lënë testament, kur të vdesh me talon motorin të vori? Po dhe nga shfisat, se të vori për I zbonë.
Po nga shtëpisë me talon motorin. Vorët i kam 10 metra për shtëpi. Po ti sa kinjet me degë er bos, ti i fort kosha. Allah i shala me dhe. I shala i 175 i ban e i fort. Unë kënë ndërën, përën për e kënë njën e këmë nëjë gjahë në senërishë. Ku vedi ti? Apo jesë virusi, apo jesë lufta, apo jesë muja, të lishka. Vërën se nëjë që për porana. Po... A merë hapa, i se 75 veçara, a ki problema, a i e mirë fizikisht, i e mirë me shëndet bëtë? Për e humë i të qërë, s'ko vendë që zdanë këtu. Dhamin ngujtë? Që gjikë si okërën. Po, prej motorit rënë akullë, po, se ti e kje gjokësin për para në motor të ngohen, e? Se freke më shtu që. E? Akullë, a? Shtu dyre. Po, ftof, e? Shumë interesant, po, ta. Atë njofin logja, kejta, atë njofin kejta. Gjellan e përpjesë s'ko njësën një. Edhe policia? Kejt. Do më thonë, i mbyllin sëjtë ka i hetë, lanë me kalu, mas... E? Këto shqiptarët. Po, respekt, respekt për policinë, një gjë, policijë e dashur, respekt për juve. Dhe e kanonë, policija shqiptarëve, shkruj më abe për kom qef, ta rrujë, dhe? Po. Republikës Kosovës. Po, mi s'kozojmë, se me shkruhet, a përden të me pagu dënim. Po. Po, ama të thotë, ja s'kozojmë, kom qef me po në dënim të Republika Kosovës. Edhe sa kanonë asë i herë? Po, ja se, po du me pagu të na, vedin atë. Po, du me pagu e. Okej, ama, dhe më thonë ti... Dhe më thonë të kanë nalë, amo dënime s'kanë nu. Po, në shlemin përshin. A dhe më stani 75 vjetë. Po, në prej me, shlemin pëse se vënën ti po vënën plisin këtu? Ki është asë shtoftin, asë mrazin nuk kënë shënë. A më lërë koftë, i shalas ndohë, më rëzu vrahesh me këta botë? A, më është ke ka dalë, më në në. Që djali madhë, që 3 vjetë si ka ju. Kuj ki djemëtë? Njën fabrik gjoma, njën fabrik e peti. Okej, po. Njën fabrik gjamave këtu në Gjilan, njën Suedi. I në edhe nuk si kanë hypë më ata. Pse? Së du me shku shvetë. Këta e klonën. Do me shku me menë, me kada kada. Atë porosisin familjarët, mos vozit shpetë, mos hypë motor. Më kanë thonë, dionja, mos e pëtë mi tash, mos falë më thmi keqë, ka balone keqë. Unë e kumë rritë. E kumë rritë tash, ma në shkatë të ne, ha? E shumë interesant. Ai që më konë djali ma shumë mërzitët, thëtë të po po një. O vjene, a koshë jo, a nëshë. E jam ja ka posë. Me këtë motor ti edhe shkon mësafir, edhe blenë ushqimet, edhe del për veti. Ja, që ta shpesion rritë djemë, ushqimet blenë djemë të tash. Okej. A unë e veç për qevë. Ti veç për qevë del me ta? Bjenë që janë, dhe që tash ti. Me pasë kupë ka bakë shumë, të ina këpurë, kënë ngrimë mojë. Shumë pleqë nuk pëjmojnë plisin mojë, ti pëse pëjmojnë, pleqëtirës pëjmojnë shumë? Po qëre, plisin mojët kërë kombit shqiptarë. Sa njërën e këmë hekë që kanë muslimonët nuk ashtë, ku ke budalisë, ku kanë vetë me venëk. Kjo shenë e kombit shqiptarë, ka të letë kërimi konë. Kërimi konë? Po, mos me arru finë, e bravo i kërë. Baba e ka bojt ti u di, këdo qashtë. E ka bojt edhe baba? Oh. Edhe ti? Qashtë. Bravo të qoftë, bravo të qoftë. Sa kubiko motori i bacë? 750. 750 kubik? Po. Oh. Iron... Oh, më falë që në komplet cigare ekstra për ty. Je, je, je. Pasha, besin komplet cigare. 750. Komplet cigare, bërbej kallë që po që, burni, a i që se pin cigare, nuk di as me qito, vla. Unë e zdi me as e pi dhe as nuk e qes. Qere, ku ki i bacë, gjuje që ata. Se ta po paketën komplet ty tani. Hajde, më thon boft mirë, se di veç e kallemi cigare me bacën këtu. Jena me bacën Salihu Roglica, 75. Fshatit? Trstin. Trstin Gjilanit. Po, jo jo, Trstin komunës Kamenicës. Kamenicës, pra do të thon je komshi me Kushërim duket me Shpenca Kullin. Komuna Kamenicës. Bukur. Në kufi me Serbinin, i. Mollin e kam tokën kufi Serbis, e kam prej vjet. Qka ki punu gjatë jetës, bacë? Qa ki punu e? Qfar punë është ki boj jetën tonë? E kështë nuk kungjën që mësë me hisër në anërën, adhe? E me në asë e këmë pri. E ke prish kungjën, a? Mollin kungjën e vlash. Mollin. Mollin e ke prish? Dhe po gëshë të mua vitë 50 metra, as 50 ata, dhe në kufi. Tharë syrbe, po këmë molli e amo, ata shkunën e prive. E shita, 700 euro. Ashtu, ha? Minoti e friva. Okej. Që shakon e kalumja jote? E mira, vështira? Mira, po, dhe falim njerë vesh, nuk po mori vesh të rritë. Për para akon lezet, s'ka të tush. Për para akon lezet, që do nuk ka lezet ma qysh? Ta është të rritë,
jenë tranue, unë e suma lakmi, ku shkojnë dozë, me më i thyrën, më shkoj. Pse nuk shkon? Me pas, me pak, mëra i fed, vesh, apo mërë vesh. Pse po shveshën boca? Po. Unë e bunë 50 djetë, të thesha ka marrë një ku, te që të gratë. Po, kanë me, të me ndushe dhe këtu i hikun, po jo kretë. Këtë më rejë. Ta është jo, lasë këmë thonë. Kuro dhjo li jam në një kërësë për ti, 2008. Po. Në Leondra këmë. Së më falëshin. Ashtë pasha një zëtë, këtë kanë në lëshu. Bona e bëjë. Edhe kanë shu kretë, për 15 djetë këtë kanë shu. Pra du më thonë, nuk je i knaqër me rininë e sotit? As me gjininë femërore, as maskullorë? Po, me rininë e sotit nuk një, si kanë bo parë të manë shtetet jashme. Po. Së një, këmë su që ka një, përshka këshirin më atër, ka një që nërë një javë, 200 i qitë shra, me marë këpëm. Së një, së. Se s'keshin. E këmë provu, kërë kanë mëllit të parët, njërë këmë në Amerikë, njërë në Gjermani, njërë në Zvicër. Amra be maturën, amra be kërën. Jo, vëllas, po banë, jo, vëllas. E këmë provu, se se më zarë. A i ke provu, s'kam dhona? Ju ke lytë pare? Jo, jo, matura kanë blia. A, më falë, atëherë se e keqë këptuva, se isha aty një gjuha të aty bërtit. Dhe më honë, ju ke lytë motora që kanë blia ta... Po, ama ti hypë dhe shë një, ja. S'ta kanë dhonë me vozit? Ni, pa të njërzit e tu? Po, ishë, asë kushëria. Asë kushëria, asë ni, pas ti kanë dhonë motorat me vozit? Dhe shënë mëjë tërë diko. A pasha thminë, aj shëjfi liri mala. Po, ta dhaj motorën. Po, shumë i malë, me ndodhë diqka, para mëjë të vetën, se me ndodhë shuqin diqka. Bravo të qoftë. Që ka tha e ke punu gjatë jetës? A e konë në qëfar detyre është ke bo? 68, 69, këmë i kërë. 12 vjetë, këmë moj kanë një urë si mësus. Si mësus je konë? Se sashin, a di mësus atë larë, në përqit, ka një që ka kamusë. Ti kamë një sashin, ma. Ti në dhejtë, që bëjë ke dhejtë, e në fekë, a gjë më më rejtë, a shë, ja. Kanë një urë, po, ku këni mësimin që të, i qëllëshin libat. Një që nërë ma mirë që njëve në gjitha në përpjetë. Një që nërë ma mirë se mësusin, të ishin mu me mjesë dhe në reshë. Se me gumë, me politikë, me turë, me fjallë. O quga, fjetët, me mjesë, i mësesha. Kupte, bravo. E urë, shqipe matematikë, se që i ratë me dëvonë shme na. A delë shdo ditë me motorë? A delë shdo ditë? A shdo ditë delë me ta ju? Jo, që një 3 vjetë jo. Se më ka që që ka konë, jesë në uve, për unë. Të zaj. Që jam në mirë së kërësat, se më sa konë mirë së shatë dalë. Ashtu, a? Këmë e ditë, a e një mjekë dhe ke, ka unë të së falë si këmë pinë. Dhe ditë për të mordë, gërëqë, të ashtë. Pa në edhe një fjole këmë. Po. Djoli madhe ka më të rrën, kratë. Po. E mirë të i granë herë. A i netë në përkudra, i ka më vështë në gmizë. E përsa i djoli që këtë një. Po, po. Në në nërë, në njërë, vështë. Një përbënë, se këta e flomën. Pra, dhe më thonë, ti djoli të të një thumë, mësë në vezit motorin? Po, dhe me menë. Me menë? A më këshu si a ke prositë, si ke thonë e një? Po, që temi se ka morë që 3 vjetë, një rëtë që ke. E pëse e dhënu e së ta ka morë motorin? Mëse që në rrët dhe këtë mytë. A që e që në rrët, aj? Të këshyre, a përshet 300 në rrët kanë. Po, 300 në rrët kanë, po. Dë të në vërzin, gjysë gasë ishka një qitë. E tash djali e ka morë njëre, ka që në rrët parë. Po, për shumë. Edhe si a këdhonë ma, mra, pa. E se merë ma. E tash ti përje... E ka blejt vitre. Tash e ka blejt vetë, aj. Se pas ka gati uaj, ka marak edhe në motorë si ti. Amo, tash ti përje porosit, mës me vozit motorin, apo? Po, temi një, a dhejtë që ka dhejt bojnë. Amo, mës me vozit shpet, po i ku. Sa ka në shpecia me madhe që ke vozit ti, bas? Unë e veç a këm provu 100-110. 110? Ja, ma shumë, ja. Në cilin rrungë e ke vozit 110? Dytri herë e këm shuë Doborçan, Crep, i thujnë u adre, kjo e din. Doborçan, okej. Crep, 110, primat me t'ke. A këtu ka ina ka shku, e këm pohtë në Londër për mas. Po. O, bab që është ta e pëm 100. E këm në ollë. E këmë po të një kursare e shëqë, a më një më danë, e dhvitëra. O, këmë më martu, tha Nalja Hezi, e shakon të shku 120. 120 i shakon të? Zënel me hëtë që këmë janë në, Zëneli? Por o të rëtinë e këmë nënë dhvitëra. Oke. E këmë nënë 120. E ku e konë mas lërë këti me këtë motorë?
Mas dort në gonë në Bjanos, Trep, Bjanos, Trep, Bronx, Los. Okej. Okay. Sjerim. Në Bjanos ke hinja në ja? E qësh ke hinti po dokumenta botë, po ali? Ja, në no, me pagusha, më kalëzeshin me drita, në milicia, po? Hisha sakoqeve. Po në përdogonë apo sakoqeve ke hinja? Po, qashtë. A në për granica o sakoqeve? Ja, ja, qëre, po t'ish në qytet, vetë sa, ma bëshin me dritë që ka me lecë. Edhe ki këllë? Kisha që po blinë shiture, që po të në kofë. O, sa i kanë thonë? Sjarin, nëre, nënën milicia, një shë që jemi ka ikë. Ato në në me bli ullë shiture. A i ka po ka ikë, e po këshin më mre, po e dimro kështë kona i thash. Shpër në va ka tjenë. E kanë vetë që shumë e filonë e qështë, që shumë e filonë e qështë. Kër i kanë nërë dokumentat me dënu, s'kanë mujtë me dënu. Kër i mesë që më kanë bërë, letër njëftinë. Pa letër njëftinë. Po, pa letër njëftinë, po. Edhe së në kanë dënu. Së në kanë dënu. E të na pej në otë, së ikë, aj, mua, ma falë. Ta falën ty, pasë. Okej, bukur. Bocë, jo në duna këshyrë në televizionin tonë, në Folship Show, në emisionin tonë, na shikojnë shumë shqiptarë për krejtë bote. Miliona shqiptarë. Qa mesaj e ki për shqiptarë në përgjësi, për rinin, apo qa mesaj e ki dëshirë me dhanë ti për neve? Rinin, folë, boj, ku po matura që kanë thmin, mu më kanë su për viti. Mos shko pa men, mos këshyrë, mos e zinë atë zonë, se këtë e ek flomën, e le thmin sa kak. Mu një shkodrishë më ka thonë, sa doj ka 80 vjetë, nalë u nolla. A di që ki thmi po, kur, si këm po 35 vjetë, kur një mjatë këm shku shpejt. Si këshku shpejt ma? Ja, 80, 60, që shë venë. Po, shumë ja, po. Se, kojnë thmija, lënë prinë. Po, është i rrezikshëm me pak fjallë. Ku. Shumë falinderit, botë. Zotë të trujtë, qafi edhe nërë. Edhe ty, zotë të trujtë të ndimu. Këm po me familinë, televizor, kam asë. Faleminderit. Kushëri kam mos kompon. Faleminderit. Zoti të rujtë të ndihmoft inshallah ki shnet. Nëse merr në dënim, më mu lajmëru se unë ta paguaj dënimin. Ja, ja. Jo, në kom çe, më mujt Republika Kosova. Ça ditë kom jam unë me kom në Bolxana. Po më shkruan me di dënim të lirë. Atëherë, çe po e bëj kërkesë si mbyllje këto. Policia e dashur e Kosovës e Gjilanit konkretisht respekt maksimum që ky njeri nuk meriton dënim sepse e ka pasion, e ka pas aksident edhe prej kësaj ndeshje që ka pas një aksident me bume në moshën 7 vjeçare edhe nuk i lejohet më marr leje me vozit, por ky pasioni e mposht edhe ligjin pasioni edhe thotë dënoj, por ky doni dënim. Ka dëshirë me pas një dënim për para se me përfundu... Me rujtë shtenë, tërpontikës kësi. Por me para se me përfundu misionin e ti me motorin, do një dënim me RKS, Republika Kosovës, e jaknaqet zemra, pa marë parasysh sa është dënimi. Shkruja një dënimin, unë e paguj dënimin për këte, edhe ta ketë si dëshirë dhe si... si a, ashtu. Unë ta paguj dënimin. Zotit trujt. Zotit një moftë edhe trujt, falim derit shumë, knashti që të takova sot. Shumë respekt. Zotit trujt. Të dorë, vjetë sa mua. Edhe ty zotit një moftë edhe trujt. Inshallah kishë në gjithmonë. Do, këmi kushëri, dojt po, një vanë, a po, kalzu. Po, i kom kalzu. Shijemi. Dojt i kemi të zatë, asfalt e kanë qinë katun. Po, e kanë punu. Katun tërqisht, e kanë shtru rrugën, e fshat i thujnë, e normal shqip. Shqip, no, shqip, faleminderit. Shijemi në studio.